Tash thuhet kur s'ka kurgjë të vërtetë aty flejnë qetë, për shembull Baci Bahter tha, e kom di që s'ka kurgjë aty të vërtetë edhe nuk është që. Çka më pengon, Katrin, për shembull, jem kon unë diku me një shoqe, pa më parasysh me kon jem kon, i kena fol do fjalë, i ka e fol qaj person, edhe jemi kon qetërkun kemi shku, edhe ka tregu këshe s'ka ndodh kurgjo dhe harron unë që jem kon prezent aty, a di? Që kjo më vret ma shumë. E ti ke qenë aty dëshmitare. Që a di bëhet këshe qashtu u kon, edhe nuk kallzon qysh u kon puna. Edhe ti bohesh pjesë e, përshëndetje ndrimi i dytë, bëhesh pjesë e një gënjeshtre pa dëshirë. Qajo më pengon mu ma shumë, po, ti më pengon qajo. Po. Tjetër, a ti ka. Edhe i përmenët odat, më dok që i nita parzit, odat i përmenët e sallonët. Zotri Ademi tha, më shumë po bajnë llafe burrat, tha se gratë sot, tha shprej që i kanë hek odat. Mo, çka folët jashtë odave? Jom lut një dit, jom lku në venit, thash, ej more Zot, thash, më konë ta kthej atë kohën, thash, Kan nejt burrat veç e gratë veç kurgjo ma tepër s'i lypi Zot. A tash po rrim bashkë edhe po Mere me mend ti llafet po shkepën gratë ma. Folun burrat nalen na ngojnë. Apo E pse kështu? Pse po menon kështu? Keq a? A disa po. Gra dashakeqe që janë? Po jo dyqysh a di këtyne herë do sene në konë ma mirë. Okej, në rregull, s'po vazhdojmë tutje se ma dhe një ide për një temë nesër. Faleminderit shumë që inkuadrove Ndrim Dyti. Ditën e mirë, kaloni mirë. Zot mirë, tung tung. Ditën e mirë. Kështu po rresha shumë lehtë të tha. Alo, përshëndetje shoku jem. Përshëndetje nderume. Mirë se erdhe. Pse bre s'pe ban qëtë emision bil një 3 orë? Edhe 3 orë shumë bre 3 orë. Për besë na knaqe me krejt pa bisedojmë. O sa mirë po vjen. Më ka ikë sot gruaja.